Goditja e vizitorëve është më e pakta nga shqetësimet e tyre. Pista është gjatë vetëm 2179 metra, e cila është shumë e shkurtër duke marrë parasysh që avionët të mëdhenë këtu kërkojnë më shumë se 2500 metra për të siguruar një ulje të sigurt. Aeroporti parë në Bhutan, në malet e Himalajës, rënditur vazhdimisht si një nga aeroportet më të rrezikshme në botë, vetëm 8 pilot janë të kualifikuar të ulen në këtë aeroport. Pista është rrethuar nga majat 5500 metra, me një pistë të gjatë vetëm 1981 metra. Për shkak të zbritjes së shpejtë që aeroplanet të mëdhenj duhet të bëjnë për t'i ofruar rripit, shumë e rëndisin atë si aeroportin më i rrezikshëm në botë. Madeira, aeroporti në Portugali, është një nga të paktet në botë ku inxhinierët ndërtojnë në platformë piste në mënyrë që të zgjerohen. Rripi i uljes ulet midis shkëmbinjeve të pjerrët dhe brigjeve të oqeanit. Pilotët thjesht nuk kanë hapësirë të mjaftueshme për të ulur. Kur ishte planifikuar një projekt zgjerimi, projektuesit panë që e vetme mundësi ishte të ndërtoni një seri platformash në një ishull artificial. Që shtrihet nga pista e tanishme, mbi 110 kolona e mbajnë pistën lartë, e cila duhet të rezistojë nga arkesave serioze të goditjes gjatë uljeve. Faleminderit që shikuat videon dhe mos harroni të klikoni butonin like, po ashtu edhe subscribe, që të mos humbni asnjë video nga ne.